polemikat sa u përket çështjes së huazimit të burgut të Gjilanit për 300 të burgosur danez nuk po mbarojnë. Edhe në Komisionin e Kuvendit të Kosovës për legjislacion, mos pajtimet mes pozitës e opozitës janë të shumta. Mirë po Ministra e Drejtësisë, e cila erdhi për të raportuar në këtë komision, shprehet se dëshiron të ketë sa më pak përgjegjësi. Ne jemi të interesuar që të marrim sa më pak përgjegjësi në këtë drejtim. Prandaj edhe do të insistojmë që në këtë drejtim, do të thonë pavarësisht diskutimeve që do të bëhen, ne do të insistojmë që mos marrim shumë përgjegjësi, pra të kenë përgjegjësinë Dani Marka. Kundër Haxhiu doli deputeti i LDK-s Driton Selmanaj. Selmanaj tha se kur ishte zëvendës kryeministër, kjo nismë nuk kaloi. Sa unë kam qenë zëvendës kryeministër për këtë iniciativë. Dhe prandaj s'kam mund të kaloj në për procedura, sepse po ju them me bindje sot që s'kish kaluar. E qëndrimi Selmanaj të la të befasuar të parën e Ministrisë së Drejtësisë. Po më janë shumë që di, është e habitshme se si ka mundësi që keni qenë zëvendës kryeministër dhe nuk keni qenë të informuar në raport me bisedimet që janë bërë për këtë marrëveshje. Edhe nga partia tjetër opozitare, PDK, janë skeptik ndaj kësaj marrëveshjeje. Munges në ai marveshje të mirë, zhvillimit ekonomik, po dërë me shqit zhvillim ekonomik me nëjë plukre si kriminal Kosovë. Por duke thënë që kriminalet e vërtet janë njashtë, Haxhiu i kundërvijet deputetit të PDK-s Beqajt. Emra e darë sa kriminalin e kemi jashtë. Shtetë e burg. Sa kriminalin e kemi jashtë, e që i zosh me që imë brenda. Apo flasin për marveshje, ministrë, po flasin për marveshje. Që ata që janë burgje, hiq nuk e vendin në shtatë. Marveshja me Danimarkën do të hyjë në fuqi pas ratifikimit në kuvendin e Kosovës.